Si njëri. Nuk më avon. Flepje, pa ka gjuar ajo që unë kam qëtë flepje. O, zot lujta. Faleminderit shumë. Dankeschön. A tha në Gjermani apo? A janë në Gjermani apo? Në Austri, hajtë një. Dankeschön. Në Austri. Faleminderit. Në Austri janë në Gjermani, tashtu. Nga Austria. Në Gjermani. Pekinës. E kemi një letër. O, Pekinës janë, vetë e krija. Po, Pekinës, bro? China. Kina. A janë në Gjermani, në Austri, tashtu. Në Austri, bro. Danke. Danke schön sehr, meine Liebe. The only way to finish is to start. Jo, se ne jedem me tabasco, pra. Snačka. Ku kam pa pashtetat me su gjuku, ku ku ku? Qa qa u kjo? Kështë e fu një rrata për su gjuku. Ta shte qëtë su gjuku, kri. Se e kishe bo historija su gjuku, që e këna diskutu. Se kam bo historija? Jo, që te vishë pos me furë me ty kur gjuku. Urdëro? Qa njive, urdëro. E kështë diskutu, këtu ishë është kumenera, su gjukin. Nuk ka nevoj mu diskutu kërë kësë është tur, është shpifrë, e turpshme. Po, e kështë nevoj mu diskutu, ishë më dhe. Kështë nga fanë, kështë nga fanë. Unë asë nuk e hamatë su gjukun, që atë ditë, mos e këtë. Jo, hamër bë qatë ushë. Mos e këtë atë. Normal, si fëmija, se ty vishë dhëtë me të përgdhelja, pëtën? Nuk ka nevoj mu me përgdhelja. Nuk ka nevoj mu me përgdhelja. Ti përshtotësh me njerëzit ta? Ja, vëllaj, ti përshirësh. Vëllaj po. Vëllaj po. Mjaftushëm. Në më thënë, kur më levërdis mua normalisht? Momente që ta thëtë të dikush, me ne përshtotësh ti. Wow, shkëp, ankova ti. Ani dëllë qëka? Si jam ankuse dë gjohet. Për ti ti me ndonë si kukur... Si më ka voli me ty. O zëtë rejdashu, ti me ndonë... Më të rrasë si biber. Ky me ndonë se po e erdi këtu dhe po nuk foli, nuk dëgjohet, a këpton? Ve, ky me ndonë se veç në këtu e këtë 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 këtë. Ani, po deshe që e ka më milim, thuj. Me mjallë, tëse pa mjallë, nuk e kam dërë. Sko mjallë. U, s'ka mjallë. Me shëqerë. Apo do një le pjesë me ta sjallë? Me je pjesë, po. Unë për ty e marë një le pjesë të re. Përvoj se është që e mirë, na. Mirë, e më... Shemë në për le pjesë të ti. Apo do në me ta sjallë një të re. Mirë shjellu le shtru dhe. Ti e për le pjesë, në sjallë. Ti e për lipirësën e jo. Apo të me të se një lipirësët e? Ti e për lipirësën e jo. A një lipirësë aso që e keqa? Allah në dorë tonë! Allah në dorë tonë. Qokë shukër, Allah për së një. Ti e për lipirësën. Po jetë, gjithë. Gjithë dhe? Më mirë me qënë qështu? Se me qënë qështu? Një, të ose qështu, qështu dhe jëtë ishtë. Ja, jo. Shtyve qëto me kri? Ja, jo. Papo, besedi, besedi, si për është të tje për lëpirësë. Kush ka me dalë nesër, kush ka me dalë? Kush ka me dalë nesër, kush ka me dalë? Kush hiqë? Kush ka me dalë nesër, kush ka me ardë nesër, kush, kush, kush? Kush ka me ardë nesër, kush, kush, kush? Aj darë dë është qëni si kërësht, jev, jev. O, e lë Medina, ave, me ta shumë që është jeti, na, najdi pa këta. Nuk përdu këta. Jo, jo, pak tja ta, pak tja. Sorry, sorry. A ta shkurt në olën dritë, atë mësë me bo zhurën. A të kemë i të rësantë rëmë? Kë shumë e ndëllë, si këpa që e gjithë. Ajo shumë e ndëllë. Alo, dritë e. Tresa ati. Mafi, mafi, mafia. Rëthije mështë mafia. Do në gjënë kullonë. A ti së po që po kërkën si lesh? Ajo? Nga pjesat e kukurëve. Jo, e të rëjsh. Ndru e malë bjusës, provo një tje. Në s'kam qef me ndru. Ave, nga e dajë. Kja ma e thartë. Kjo me... Une jo. Une, une. Kjo shumë e...
Babi. Mai dash kontavun? Si jam për gjum. Kish fal. Qeni bojë o sad. Jeni vjerë. Ta shkallëzaj unë el me din që shpirë. Hajde, kalzam. Për ta që e gënjë. Shale. Ko kur shko kam shtelë, shko me jasë në që. E, ma e mnita shkunde dhe ata. Uaj. Mëse gjuj që ata. Mëse ta gjuj? Joj, mëse gjuj, se dhvyna e sen. Se shumë e mirë. Simpatike. Kështik që kje? Që kje? Kështik është shpëtofën të jare. Kështik, apo dorë me ta si edhe një lëpirëse? Hajde, Albios. Hajde, Albios. Hajde, nësja. Ja, dy, tri. Këtë të shërëfë në fytë. Hajde, po të metë në fytë veç. Jarë, jarë, jarë. Qysh, qysh? A, më blarë, jarë. Hëtë edhe njërë, Albios, se s'pa. S'pa krije. Që ke Albios? Ka zoj Kris. Shlipije të lipirëse. Hëtë, Albios. Me që rrëzë mos për mytesh. Po të vjenë morë, s'ka s'kisha? Hajde. O, jaranë, jaranë, ha. Qaj të bëllë, bjës të hëngër makarona. Ku, ku, në sosë. Lovi, lovi, lëllama, në kresu lëllazët, pashofën të në nëmë. Hajde, lëdit. Këthaj njërë që t'jën rrugë më rama. Qatë, atë. O, Iglieta, kanë gjithë fiksë nëve në këmbës? Po. E në mua. O, ma, ka të rrugë, ma shkë gjë. Qa është, bravo. Sa të mirë. Qa? Bravo, Albjot. Qa është të hajë? Kër i pasë e tja. Balë, duja, kalëzova, ta shtë të bërë me të punë. Qërë me dina, qa? Sa mirë. Qëtërë? Në bënë me të purën? Po, da. Jo, jo. Albios. Albios jetë, a këta jote është ajote? Po. A pi energjike jetë u pi? Jo, ma asë i ajte. Aha, ashtu po, një. Ja, që atë e provo. Nëse mos bjo, mos bjo jo du. Si mikrofon. Përshëndet e të dashu, miq? Ev. Aqa, aqa. Uva, aqa uva. Uva aqa. Dil. Kuku, si s'ti ka den të dhëmbësh. Ma gërdhiti l'pizë. Qoja të njëses po mund. Të është i. A, që nga ka bo? Kuku. Jo, po s'dinim që a do bonim. Ja, a. Vjen pakuja, kemi lëpirëse. Ja, ja! Që i boka lëpirëse, s'ty u mikë.